nuk kemi pas në ndonjë efekt rreth hetimet apo kallëzimeve penale rreth atyre që kanë keqpërdorur apo kanë bërë deklarim të rrejshëm të pasurisë. Kështu që Qeveria e Republikës së Kosovës, Kuvendi i Republikës së Kosovës duhet të shtoj ofertën e saj për ngritjen e kapaciteteve të Agjencisë Antikorrupsion të rritë numrin e zyrtarëve me qëllim që të rritë edhe cilësia e hetimeve e që në fund të kemi ajo e fundit që është që të kemi një deklarim real dhe për çdo deklarim i cili nuk është real, e cili bjen ndesh me ligjin për deklarimin e pasurisë, një herë të është dhe për penale dhe të njëta të dërgohen me kallëzime penale në Prokurinë e Republikës së Kosovës. E qartë. Atëherë, tani po kalojmë tek një çështje tjetër, zoti Zekaj, ku mandati i kryeprokurorit të shtetit Aleksandar Lumizive se është në përfundim dhe është debatuar shumë për zgjedhjen e ri që do të bëhet faktikisht. Tani na tregoni ju sepse po besoj që edhe keni monitoruar gjatë kohës, është si për zgjedhje e duhur i gjithë procesi për zgjedhjen e kryeprokurorit. Kemi tani, përgjithë e kryeprokurorit është një ndër procese më të rëndësishme në sistemin juridik që pëndohë tani në Republikën e Kosovës, për shkak të role dhe funksionit që kryeprokurorit shtetit e ka. Si i tilë, nuk ka filluar me transparentës të plotë, për arsye se patëm edhe reagimet e ambasadës britanike, e të cilat nuk ishin të pak naqët për mos ftesën e tyre për të qenë pjesë e procesit, deri sa të njëjtët bashkarisht edhe me ambasadën amerikane janë partneret kryesor për ngritjen e sistemit prokurorial në Kosovë. Dhe kjo la një shije të keqe në fillim të këti procesi. Kemi vetëm edhe disa të thome edhe disa ditë dhere në përfundim të mandatit 7 vjeqar të ishë të kryeprokurorit që është ende në fuqi dhe e cili faktikisht mund të themi në bas të raportëve dhe vendore dhe të Institutit Kosovës për Drejtësi, po dhe të raportëve ndërkombëtare që ka pas një dështim të plotë rreth ndjekjes përkatësisht hetimit të veprave penale, apo krijimit të politikës në brenda sistemit prokurial të Kosovës për të ndjekur këto vepra penale. Dhe tani më kemi një proces i cili do të vjen një person tjetër që do të zëvendësoj zotin Lumezi. Shpresojmë dhe duam të besojmë që nuk do të vjen një person i njëjtë dhe nuk do të kemi një prokuror të njëjtë dhe për 7 vite të ardhme, edhe pse na lën shumë për të dëshiruar numri i kandidatëve të cilët kanë aplikuar në këtë proces. Kemi tani 6 kandidatë të cilët kanë aplikuar në këtë proces dhe shumicën e tyre nëse vetë që e shohim në të kaluar, nësi shohim funksionet e cilat të njëjtët kanë pasur në të kaluar, janë më shumë një reciklim i sistemit prokurial nga e kaluara. Dhe qka nga të regon kjo? Nga të regon që atër do të vazhdoj një mos sukses të cilin kjo sistem prokurial e ka pasur mbi një dekadë. Dhe më thonë, kemi personat e cilat kanë pasur funksionet e larta në sistemin prokurial dhe kanë dështuar në kryrën e funksioneve të tyre dhe tani më aplikojnë për një pozit e cila do tjeti pari i sistemi prokurial. Kështu që ne shpresojmë dhe besojmë që kjo proces tjeti hapër, tjeti transparent, ku do të marim pjesë dhe ambasadat mike, po dhe shoqëria civile, dhe përse afërmi ta përcjellim këtë proces, e qëllimi fundit është që të kemi një kryeprokuror me integritet, kryeprokuror profesional, i cili do të adresoj të gjitha çështjet të cilat nuk janë adresuar tash një dekadë. E përmendët të zika gjitha këto pika, transparencën që me të vërtet në fillim nuk ishte, por tani, qëfar do të kishë ndryshuar ju saj për këtë procesit të përgjithjes kryeprokurorit, ju si IKD? Ne kemi qenë kritik ndaj Ministrisë së Drejtësisë për shkak